Mirë mbrëma teleshikues të nderuar të radio televizionit Alpo. Po fillojmë emisionin e radhës Oda e miqve. Jo në Gjirokastër, por në Tiranë. Mysafir kemi regjisorin e filmit Parajsa e Zezë, Sokol Martin Pepkolaj, si dhe regjisorin Randal Paul, aktorin David Harrison. Mirë se në ardhët në emisionin Oda e miqve. Mirë se u gjetëm, ne jemi të lumtur që marrim pjesë në emisionin tuaj dhe kënaqësi të jemi musafir tuaj. Ju jeni ideatori, projektuesi, skenaristi i filmit Parajsa e Zezë. Si keni arritur të realizoni bashkëpunimin në mes aktorëve dhe fillimin e filmit? Së pari castingun, skenarin, si dhe tani fillimin e xhirimit të parave të skenave të filmit. Që mund na thoni për këtë? Atëherë, unë mund që thëmë që kemi arritur me qasia që ka kohë që në jetoj në shtetet huja dhe bashkëpunoj me njerëzit të huj, me Amerikanë, me Italianë, me Gjermanë. Unë faktikisht regjisorin të afër njoh ka 4 vjetë dhe i fola për projektin tim. Ati i pëlqej ideja dhe me tha do vi të takoj dhe të shofim a kemi mundësi të bashkëpunojmë dhe të ecim përpara në këtë projekt së bashku. Dhe erdhi, bëm një casting ku zgjedhëm edhe aktorët, i pam, se nuk i kemi zgjedhur hala faktikisht, por i pam aktor shqiptar dhe kemi një casting të bërë, ku mund të zgjedhëm edhe aktor nga castingu që kemi bërë. Dhe tani nuk o se kemi fillu e filmin, por kemi bërë ca skena për një trailer. Për titullin e filmit Parajsa e Zezë. Unë isha duke menduar për një film, për terrorizmin, për atentatet, dhe ideja ime ishe të si një njëri mund të japin jetën dhe të thonë unë shkojnë parajsë. Dhe kështu me lindi ideja që ta quaj Parajsa e Zezë. Dhe në atë moment kër në mend të mija dëgjova Parajsa e Zezë, thash kjo është edhe nuk do të lëvizim ma. Kjo është titulli i filmit dhe kështu do mbesin. Zoti Randal Paul, filmi Parajsa e Zezë tani më po bëhet realitet. Si po ecën regjistrimet e para të skenarit të filmit? We're writing the screenplay. Ne jemi duke shkruar skenarin akoma. Because what happens is that there's a script. Sepse ajo çfarë ndodh është një skenar në fillim. And then we create the movie as a screenplay. Dhe pastaj fillojmë të krijojmë filmin në bazë të skenarit. And it's going very well. Po ecën shumë mirë. Very interesting. Është shumë interesante. And I will be returning to Italy next week. Unë do kthejmë në Itali javën tjetër. And I will be talking with an American friend of mine who is a screenwriter. Dhe do flas me një shokun tim amerikan që është një shkrues tekstësh, një shkrues skenarësh, skenarist. Who is also going to help us with this screenplay. Që gjithashtu do të na ndihmojnë me shkrimin e skenarit. Because as a director, sepse si një drejtor, it's very important that the screenplay has the visuals. Është shumë e rëndësishme që skenari të ketë vizionet filmike. Not for the actors and also the scenes, you know. Për aktorë gjithashtu edhe për skenat.
Pra, gjithpari në fakt që sa po kemi mbaruar akademinë. Po është e vërtet. Edhe jam gati për punë. Unë jam i lumtur që dëgjoj këtë. Ne kemi një punë për ty. Ju jeni njëri ndër aktorët kryesor në film. Sa e përshtatet roli juaj? Njëherë i përshëndesim gjithë qytetarët e Sarandës. Eksperienca ime me Sokolin dhe Randalin është një eksperiencë me të vërtet shumë e bukur, e cila po mëson shumë hapa në lidhje me kinematografinë që ka një interes shumë të madh në Shqipëri. Roli im është një rol goxha i vështirë, por shpresoj se me anë të dy skenaristëve që i kam afër do të jem goxha i suksesshëm në këtë film. Ju faleminderit. Faleminderit. Randal, kur ju ofrua skenari i filmit, cili ishte mendimi juaj për filmin? A pranuat me njerë të jeni pjesë e filmit? Have you first accept with the Yes. First of all, I'd like to introduce Ina, who's working with us. Në fillim dua të prezantoj Inën, unë, që po punon për ne. See? Okay. I come from a different culture, Unë vi nga një kulturë tjetër and our way of working might be a little bit different. dhe mënyra se si ne punojmë mund të jetë pak më ndryshe se sa në Shqipëri. I like the story idea. I think it has a very good message. Më pëlqen historia dhe idea e filmit dhe mendoj që ka një mesazh shumë të mirë. But the script, from a marketing point of view, Por skenari nga pikpamja e marketingut it needed to be different for the market. është nevojshme ose ka nevojë që të jetë ndryshe për marketin, për tregun. So for me, I like the story. I love the message. Kështu që mua më pëlqen shumë historia, më pëlqen shumë mesazhi. Now, it is important, especially for Albania, to create a film that is very powerful and has a very strong message. Kështu që mua gjithashtu siç thamë në fillim, më pëlqen mesazhi dhe ideja dhe dua që për shqiptarët të krijojnë diçka që është shumë e fuqishme, që ka një mesazh shumë fuqishëm, të ketë një transmetim direkt tek shqiptarët gjithashtu. Faleminderit. Faleminderit edhe nga ju. Ne besojmë se kemi më shumë se 100 celula të ISIS-it që ushtrohen në barë Europën. Ata faktisht po mendojnë të bëjnë një atentat të tjera, sikur ata të fundit në Bruxelles. Kam frikë që kemi 450 terroristë instaluar këtu. Duke përfshirë edhe Cilat janë rezultatet e arritura deri me tani të zgjerimit të skenave të para të filmit? Atëherë, rezultatet deri tani janë mase të mëdha, sepse unë nuk e pritja që një ide ime ose një histori ime të arrijë deri në Amerikë, deri në çdo vend të botës, dhe jam shumë i lumtur për këtë, që po bashkëpunoj me profesionista shumë të lartë, kualitetit lartë dhe shumë të skenaristat mëdhaj dhe regjisorët mëdhaj që kanë realizuar filma me shumë sukses. Edhe unë jam shumë i lumtur për këtë. Pra, tani po ecim avash, sepse puna e mirë don kohë për të realizuar. kamikazët që janë gati të shpërthejnë çdo sekondë. Cilat janë skenat e rolit tuaj më interesante në film? Okej, në roli im në këtë film është protagonist i filmit, kam një rol ku jam një agent internacional, ku ne luftojmë
terrorizmin në gjithë botën. Ka goxha skema të vështira, po shpresoj se çdo gjë do të shkojë mirë dhe deri tani me çfarë kemi xhiruar nuk kemi keq. Pra ju mendoni që këtu në Shqipëri kemi një rrjet gjërë isit? Eksakt. Ne kemi disa foto të Shapan Hanut, një njeri syrian, i cili ndodhet në Tiranë. Randal, ju jeni profesionist në aktrim dhe regjisor i njohur. Nga aktorët shqiptar deri me tani që të marrin pjesë në film, ka të cilët mund të jenë artistë të mëdhenj në të ardhmen? Okay, very interesting. Shumë interesante. Okay, I love old films. Më pëlqejnë filmat e vjetër, And if you watch old films from the 40s dhe nëse shikon filmat e vjetër të viteve 40 and the 50s, dhe të 50, you had very many international actors. ke shumë aktor internacional. Okay, the only thing that I try to tell my actors in, say, Italy or other countries that are not English speakers Dhe vetmja gjë që u them aktorët vetmi në Itali, në vendet e tjera që duhet, nëse nuk janë folës të anglishtës, if you want to work in the larger market, it's important that you learn the English. pra nëse ju them që nëse ata duhen të punojnë në marketin në ndërkombëtar, në tregun ndërkombëtar, ata duhet të jenë folës të anglishtës, duhet ta kenë në backgroundin e tyre. And when we did the first initial casting here to familiarize myself with actors, Dhe kur bëra takimin e parë me aktorët, me castin here për të familiarizuar me ata, so many spoke English. shumë flisnin anglisht. And that's a very good start. Dhe ky është një fillim shumë i mirë. Albania has mountains, it has the sea, it has everything to offer that any country has to offer. It's an amazing country. I like Albania a lot. Shqipëria ka shumë gjëra thotë që mund t'i ofroj tregut, ka malet, ka detin, ka fushan, ka shumë gjëra që ndoshta vendet e tjera nuk i kanë. Maybe, and listen, good films have come out of Albania. Sorry again? Good films have come out of Albania. Shumë filma të mirë kanë dalë nga Shqipëria. So, yes, every country has a chance. The market is huge. The market is international. Mendoj që çdo vend ka një mundësi, sepse marketi është i gjerë, është internacional, kështu që po, mendoj që ka një mundësi. So I think Albania has a huge amount of potential. I mean, why not? Kështu që mendoj që Shqipëria ka një potencial shumë të fortë, shumë të madh, kështu që pse jo? There you go. Të gjitha rolet e filmit janë plotësuar me aktor, apo do bëhet edhe ndonjë casting tjetër për? Ne do bëjmë një casting tjetër, sepse kemi pas një casting, por kërkojmë hala aktor të tjerë. Kështu si nuk është plotësuar filmi me aktor. Kur pritet të bëhet casting tjetër? Castingi tjetër do bëhet para xhirimeve. Nuk kem fiksuar një datë. Randal, cili është mesazhi i filmit Parajsa e Zezë pas mendimit tuaj? Well, there are several messages. Ka disa mesazhe. But what I want to see, being an American, Por ajo çfarë dua të shoh, duke qenë se jam një amerikan, I want to show, because my son is a Muslim. unë dua t'i tregoj botës, duke qenë se edhe i mbir është musliman, I want to show
that there's a difference because there's a problem in America Dua t'i tregoj se këtu ka një ndryshim, sepse është një problem shumë i madh në Amerikë, that a lot of people think that all Muslims are the same. Dua t'ju tregoj që është një ndryshim mes muslimanëve dhe Are the same. dua t'ju tregoj amerikanëve, popujve të tjerë, që ka një ndryshim dhe gjithë muslimanët nuk janë njësoj. You know, and this is not true. We have our extremist factions, okay? And the problem is with the world is a lot of them take and say, oh, Muslims. In one, yeah. And this is not true. This is not true. I know many who beautiful families, wonderful people. And yet we have another group who are very bad, you know? And this film has to show the problems that Muslim families can face if they're integrated with, say, the jihadists or ISIS or the other factions. Sorry, that was long. No, it's okay. I'm going to translate from the beginning. Atëherë, në vjet përgjithshme, dua thot mesazhi kryesor ose ajo që dua unë t'ju tregoj njerëzve si një qytetar amerikan, duke qenë se edhe i mbir është musliman, dua t'ju tregoj që muslimanët nuk janë gjithë njësoj, sepse po ta shikosh, të tjerët mendojnë dhe i fusin të gjithë në një grup sikur gjithë muslimanët janë terroristë, apo në vërtet jo. Kemi grupin ekstremist, por gjithashtu kemi edhe muslimanë që janë familje shumë të mira, që përballen çdo ditë me persekutimin duke qenë se janë musliman. Por ka si musliman të mirë, ka dhe musliman të këqij. Kështu që dua të përçoj ose të çoj mesazhin kryesor që nuk janë të gjithë njësoj. Dhe dua që t'i ndajmë që ekstremistët janë të tjerë dhe muslimanët janë të tjerë. Ti pëlqen makinat e shpejta, lokalet, femrat, alkooli, për në përgjithësi i pëlqen bjondet. Ja, framförallt. Kur e planuat rolin kryesor në film dhe pat skenarin e filmit, mendimi juaj në ato momente cili ishte dhe mund ta shpjegosh pak në gjërësisht tematikën e rolit tuaj në film? Okej, ideja është se roli im nuk është akoma roli im kryesor, por duke marrë parasysh shpërbërjen ose mbledhjen e karaktereve të personave të ndryshëm në film. Karakteri im u përputhe pothuajse me këtë rol që mendojnë që unë do të kem, që mendoj që do kem. Gjithsesi, mendoj se është më mirë që këtë ta shohim me hapjen e kohës dhe çdo gjë ta zbulojm gjatë kohës në vazhdim. Sokol, mund të na shpjegoni pak më gjerësisht tematikën dhe thelbin e filmit, si dhe skenave të cilat janë xhiruar deri më tani? Thelbi i filmit është, kemi folë disa herë dhe ndërvisa tjera, por ka të bëjë me ekstremizmin fetar, që nuk ka lidhje as me musliman as me të krishterë, por ka lidhje me ekstremizëm, që duhet ta luftojnë çdo lloj njeriu, çdo lloj feje, çdo lloj njeriu. Tjera është që ne kemi bërë ca skena, që duhet të tregojmë çfarë ne do të realizojmë në film. Ca skena ku tregohet që shërbimet sekrete kanë ca shkëmbime të informacioneve, ca skena të një gruje që ka probleme me shërbimet sekrete dhe tjera. Por këtë do jenë në vazhdim dhe nuk do mbesë në do gjëra sekrete. Ne kemi kohë që për ndjekim. Pra ju doni që unë të afrohem me këta? Patjetër. Kjo është pamundur që t'jesh sa më afër ti, që kemi një informacion sa më të saktë në lidhje me të. Është kontrollet. Cilat janë risit në skenarin e filmit? Mund të ketë risi?
Cilat janë risitë në skenarin e filmit? I think character development is very important. Mendoj që zhvillimi I karaktereve është shumë I rëndësishëm. Obviously, plot. Gjithashtu pjesëzat. Okay. I think we're going to introduce a lot of different scenes that show Albania. Mendoj thotë që një nga risitë është që do zhvillojmë apo do tregojmë shumë again. I am emotionated. Jam pak emocionuar tani. That's okay, man. It's okay. You know, okay, it's very difficult to speak about screenplay structure and what we are doing. Është shumë e vështirë thotë që të tregojmë strukturën e dialogjeve, e skenarit, thotë dhe ato çfarë ne bëjmë. But I want to show Albania. Por dua thotë që të tregoj Shqipërinë, të shfaq Shqipërinë. And I want to try to make this film realistic as well. Dua thotë që ta bëj këtë film shumë realistik, shumë real. I want a little bit of comedy. Dua thotë gjithashtu edhe pak komedi. Because, you know, life is not all serious. Sepse jeta jo gjithmonë është serioze. I want to show the characters. I want to show the vulnerability. Dua të tregoj karakteret, thotë, dua të tregoj se sa vulnerabël janë njerëzit. Të disponueshëm. We shall see. What we did do, I don't know if you're going to show it. Ajo që ne kemi bërë, nuk e dija do e tregosh. Since we've been here, I've shot 2 test scenes. Që kur kam qenë këtu, kemi filmuar 2 skena prove. Where I used Sokol and David and Ina. And we have a friend of ours who's a professor. We call him Professor. Ku unë kam mendimin e Sokolit dhe të Davidit, gjithashtu jam edhe unë në atë skenë, dhe të një miku tonë që tani nuk është Genci, që është profesor në realitet. And you can see the clips here if you want to show them. And I did this because I wanted to work with an Albanian crew. I want this film to be Albanian even though I'm American. Dhe kam punuar thot sepse kisha qejf që të punoja me shqiptarët, pra I kam bërë këto skenat të vogla se doja të tregoja, duke qenë se jam amerikan, të tregoja se si është ose ta bindja veten se si është të punosh me shqiptarët. It's very beautiful, he said, to work with Albanians. And you know, and I have found really good people here to work with. And I want to work with them. So it was important for us to shoot these scenes for me to see, because we need to have this real quality. Dhe unë kam punuar thotë me një kast shqiptar dhe jam gjetur shumë mirë sepse shqiptarët janë shumë të zotë dhe and she's forgetting what she's saying, but that's okay. You're talking too loud. Yeah. Okay. So here's the thing. Okay. So I found really good crew. Kam gjetur thot një grup shumë të mirë shqiptar. Yeah. And so I would probably have in real terms, in real life, I would have brought a crew into Albania. But I don't need to. Dhe në jetën e vërtet, në jetën I think she has a date. No, I'm emocionated. Po emocionar, më kanë kapë emocione. Si, më kanë kapë emocione. Okay. Stai calma. Oh my God. This is becoming fun. Okay, guys. Anyway, we shot here in Tirana. Ne po luajmë këtu në Tiranë, po filmojmë këtu në Tiranë. 2 scenes. 2 skena. With David, Sokol, and Ina, and the professor. And to recap this,
I did this because I want to see how this is going to work. E bëra këtë gjë thotë se dua ta shoh se si do dali kjo punë, ky filmim. And I'm very happy how it has worked. Dhe jam shumë I lumtur në mënyrën se si kanë shku gjërat. And so, you know, it's necessary for me to learn Albania, especially for the film. It's very important, you know. Dhe është shumë kryesore për mua ta mësoj se si funksionon Shqipëria, aq më tepër për filmin. And I think with the actors that we will be using, I think it's going to be fantastic. I think they will do a great job. I know how to work with actors. Dhe unë mendoj që me aktorit të cilët unë po punoj, mendoj që po bëj një punë fantastike dhe do jetë një punë fantastike. And as a director, I'm very detailed. I know everything about production, so you know, I'm very excited about doing this. Dhe si një drejtor thot, unë e di se si funksionojnë gjërat dhe jam shumë I emocionuar për këtë gjë. And I'm very proud that this is going to be an Albanian film. Oh, Dhe jam shumë krenar thot që do bëhet një film shqiptar. do you know, my aunt married an Albanian. A e di thotë që halla ime ka martuar, është martuar me një shqiptar në fakt. Yeah, my uncle Barney was Albanian. Xhaxha im Barney thotë ka qenë shqiptar. Yeah, I know, amazing, huh? You know? You are one of us. No, my grandfather was Bulgarian. Sërgjyshi im ka qenë nga Bullgaria. Even in the Bulgarian or... Well, in my heart, maybe I'm a little Balkan. Ndoshta do në zemrën time jam pak ballkanik. You look like Illyrian. But yeah, exactly. But you know, I'm very proud to do this here, and I really want to make this film a film that Albania can be proud of. Jam shumë krenar thotë që unë po e bëj këtë film dhe me vërtet duaj që Shqipëria të zbulohet më shumë. Yeah, and I want this to be an Albanian film. Duaj që me vërtet të jetë një film shqiptar. You know, and something you know, it's exciting to me. Është shumë emocionuese për mua. Yeah. So when I return to Italy, we will work very hard on the screenplay. Kur të kthejmë në Itali thotë do punoj shumë për skenarin. And I hope that maybe if we can get the funding and we put all of the finances together, we can start filming in January. Kështu që mendoj thotë dhe shpresoj që kur të gjejmë fondet dhe fillojmë të financojmë filmin, ndoshta do fillojmë xhirimet në janar. Faleminderit, man. Faleminderit shumë. Atëherë nëse ka pëlqen fjalët, ju do keni informacionin vartë. Atëherë, then vizit zëzën për letër dhe zuar. Sokol, pjesë të filmit do të gjerohen vetëm në Shqipëri apo edhe jashtë Shqipërisë? Filmi do gjirohet 90% në Shqipëri. Kemi edhe ca skena të shkurtra në Berlin dhe Rom, por përgjithsisht do gjirohet në Shqipëri, në zonat e Tiranës. Cili është mesazhi I rolit tuaj? Do thot mes cilin mesazhe përçon tek shikuesit e filmit, tek njerëzit me rolin tuaj. Duke marrë parasysh se në jetë, me thënë drejtën, jam sprovzuar në disa lloj mënyrash, por mesazhi im është
një mesazh shumë domethënës dhe kam një përgjegjësi shumë të madhe në agjensinë që unë luaj këtë rol. Dhe shpresoj që t'u jap një mesazh publikut që gjithë njerëzit duhet të jenë të mirë me njëri tjetrin, të sillen mirë, ta duan qenjen njerëzore, sepse realisht na thuj një njeri që ka marrë diçka me vete. Thjesht duhet ngelim në histori dhe të bëjmë diçka të bukur për njerëzimin. Kjo është mesazhi im. Faleminderit. Do me thënë t'i thuhet stop krimit. Po. Okay. How do you guys feel about the work that we have been doing here? Si ndjeni ju thot për punën që ne kemi bërë këtu? Let's start with David. Për mendimin tim, gjatë gjithë këtyre kohëve që bashkëpunojmë me Randalin, ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht shumë e mirë që pak njerëz kanë shansin që në Shqipëri ta përjetojnë një eksperiencë të tillë. Dhe deri në këto momente kemi arritur goxha në lidhje me projektin dhe shpresoj që të arrijmë deri në fund me këtë energji, me këtë vullnet dhe me gjitha të mirat. Soko, what do you think? I am happy, man. Jam shumë i lumtur dhe jam shumë emocional dhe besoj shumë që të kem sukses shumë të madh, nga që ne bashkëpunojmë me energji pozitive dhe bashkëpunojmë me zemër me njëri tjetrin, pa interese ekonomike dhe pa interese çfarë do bëjmë, por e kena një gjë shumë që na bashkon me njëri tjetrin dhe do të çojmë deri në fund. Jam shumë i lumtur që bashkëpunojmë dhe ecim përpara bashkë. Who is our translator? Sorry. Unë që jam përkthyesja. How has it been? How's it been working with us? Si ka qenë të punoj me këto? Should I say in English for you? No, I'm going to translate later. Po I them ta përkthej në anglisht apo në fakt ta them në anglisht pas. You can say all the bad things about me you want and I won't understand. Mund thua gjitha gjërat e këqija për mua, thot, por nuk e that's not true, you know I love you. Në fakt unë jam rastisht në këtë projekt, në këtë projekt shumë të madh dhe kam filluar si përkthyese, ishte një propozim shumë i shkurtër, që unë duhet ta bëja një punë 10 ditore dhe u gjenda shumë e përfshirë dhe më ofruan një pjesë të vogël tek realizimi i disa skenave. Unë akoma se besoj, akoma nuk më duket sikur është një ëndër të punoj, unë kam lexuar skenarin, punoj, për mua janë artistë shumë të mëdhenj. Dhe them çka ka bota më shumë, por që jam shumë emocionuar në fakt. Dhe jam shumë e sigurt, shumë e sigurt që ka qenë një film i mrekullueshëm me një mesazh shumë të fortë. Besoj, mendoj dhe jam shumë prapë edhe një herë shumë e sigurt që do arri përtej Shqipërisë, do eci dhe do hap dyert shumë të mëdha. Për këtë kohë të shkurtër, eksperjenca juaj me artistët, aktorët, regjisorët, cila është? Çka keni përfituar? What was his question? The question is, how do you feel working with great artists? You know? It's normal. Them të drejtën, nëse do e thoja me fjalë, do ishte, nuk do e afrohesha as pak emocionit tim që kam përjetuar në ditë. Mendosha sikur unë kam përkthyer për tekstin, mendosha sikur edhe unë jam pjesë e skenarit, sikur edhe unë po jap një ndihmesë shumë të madhe. Jam shumë emocionuar, edhe jam shumë e lumtur që më kanë zgjedhur mua për diçka, ndoshta është një pjesë shumë e vogël, por për mua do thotë shumë. Thash edhe në fillim është një ëndër për mua, e bërë realitet. Faleminderit. Çka mund na thoni për jetën tuaj, eksperiencën në karrierën tuaj filmike? What about your life, your career? Well, my father was a director. Baba im ishte një direktor. And for no money, I worked for him when I was 15.
Dhe kam punuar pa para për atë kur ai ishte 15 vjeç. And so I learned a lot. And he worked for television, and also he was a specialist for car commercials. Ai ka punuar për televizionin, gjithashtu ai ishte një specialist për shitjen e makinave, për reklamimin e makinave. And as an actor, I did my first commercial at 17. Dhe si aktor thotë kam bërë publicitetin, reklamën e parë kur kam qenë how old? 17. 17 vjeç. And I lived in Hollywood, and for 16 years. Kam jetuar në Hollywood thotë dhe për 16 vjet. And I studied with different acting coaches and schools. Kam studiuar thot me trajnerë të ndryshëm aktrimi dhe shkollë. And when you're a young actor, you work doing other things. Dhe kur je aktor I ri thot punon duke bërë gjëra të tjera. And so I worked for a set design company, which creates sets for films and commercials and television. Kam punuar thot për një set reklamimi që merret me gjërat e filmit, me objektet e filmit. Which taught me a lot about art direction and many things about everything that makes a film look good. Dhe më kam mësuar thot për drejtimin e filmave dhe më kam mësuar çdo gjë që bën një film të duket mirë. And then I was offered a position at a very large post-production company in Hollywood, where I became the general manager. Dhe pastaj thot mu ofrua një post që ishte një post produksion, ishte një vend nën produksion dhe pastaj u bëra menaxher I përgjithshëm në atë kompani. So we did all the audio post-production for many Disney productions and Warner Brothers, some Geffen records which you wouldn't know. Dhe pastaj thot u bëra një drejtor zëri thot për shumë filma të Disney, për Warner Bros dhe për disa filma thot që ndoshta ne nuk kemi dëgjuar. Yeah, so we did. I worked with many famous actors that had to do voiceovers. Mel Blancs, oh my God, Klaus Kinski. I can't even remember, John Voight. So many actors that came to the studio. Dhe kam punuar thot për zërin e shumë aktorëve të njohur, siç përmendje dhe emra thot që vinin në studion ton. I worked at the studio because I needed to work because I wasn't working as an actor. Dhe kam punuar, okay, what is the studio name? The name of the studio at the time was called EFX Systems. Quhej EFX System, në atë kohë kishte këtë emër thotë dhe un kam punuar sepse në atë kohë nuk isha akoma aktor. And in those days, we didn't have video, we didn't have digital. Everything was done analog. Do you know what analog is? Yeah. Në atë kohë nuk kishim gjëra digjitale, gjithçka bëhej në mënyrë analoge. And it was a beautiful experience for me. I did that for 2 years working with that company. We worked with Pat Benatar, we worked with Eric Carmen, we worked with all kinds of very famous bands as well because they would come to the studio to record. Dhe për 2 vite thot kam punuar në atë kompani thot me emra siç ai përmendi sepse ato vinin thot në studion ton për të regjistruar zërin e tyre. So, you know, those things that I did, I think at the time it wasn't my focus, but as I've gotten older, I look back and say, wow, that was a great experience. Në atë kohë thotë punoja për ato gjëra sepse ishin gjëra që unë duhet të fokusohesha, por duke u rritur dhe duke kaluar koha, kur ktheva kokën mbrapa thash, ato ishin kohë më vërtet shumë të mira. And you know, so then an Italian director, Steven Verona, asked me to do a film. Dhe një drejtor thotë italian, Steven Verona, më kërkoi që unë të bëj një film për atë. And in Hollywood, if you didn't have a Screen Actors Guild card, you could not work as an actor.
Dhe në film thot nëse nuk kisha atë që këto i quajnë screen guard, pra një kartë hyrëse në skenar ti nuk mund të luaje dot, nuk mund të bësh dot aktor. So the production paid for my card, and they did everything for me to get to the card to do this film, which was fantastic for me. Kështu që ato bën gjithçka që unë të merresha këtë kartë hyrje, më thoi za që unë të bësha pjesë e grupit, pra të bën gjithçka për mua që të merrja pjesë në film. And then I became a part of the union. Dhe pastaj u bëra pjesë e grupit, e unionit. And then after that, I worked many commercials. Dhe pas kësaj unë punova për shumë reklama. Just different projects, documentaries, many things. Në projekte ndryshme si dokumentaret, në shumë gjëra të ndryshme. And then, oh dear, I moved to London in 1987. Dhe pastaj unë u shpërngula në Londër, thot, në 1997. And then I started studying again. Dhe pastaj thot fillova studioja përsëri. Cili ishte filmi juaj I parë në të keni marrë pjesë? What was your first film? Before you go to London, which was? Oh, it was called No Tell Motel, or I think maybe Talking Walls. I can't remember. Ndoshta do quhej No Tell Motel ose Talking Wall. Domethënë mori që flasin, do tani nuk e mbaj më shumë mirë. But it was fun. And so in London, I really learned what acting was about. Kështu që në Londër thot unë aty mësova se çfarë do thot aktrosh. And I developed something in 1992 for actors, and I called it the Actors Link. Dhe unë në vitin 1992 zhvillova diçka që unë e quaj gjuha e aktorëve. And it was something that I wanted because I understood what it takes to learn how to work in this business as actors. Ishte diçka thot që unë e zhvillova sepse doja të mësoja se si të sillesh në këtë biznes filmash. For me, an actor should be on set all the time, working in front of the camera, understanding the production process. Për mua thotë një aktor duhet jetë gjithkohën në set, të shikohet se si funksionon produksioni. So a very good actor friend of mine and I put that together. Dhe një aktor, një shok I imi shumë I mirë, më mësoi se si ti mblidhja gjitha këto gjëra bashkë. The problem was I was so busy working from 1990 to 2000, and we never had the chance to really help the actors with this concept. Dhe unë kam qenë shumë I zënë thot, nga viti 1999 ndoshta deri në 2000 thot, dhe nuk I mësoja dot, nuk mësonim dot aktorët se si të silleshin. So se sa rëndësishme ishte kjo gjë. So, I worked a lot. I did films. I did some television. I love television now. I didn't like television then. Unë kam punuar shumë thot dhe në atë kohë nuk më pëlqente shumë televizioni, por tani më pëlqen. But I did a lot of commercials. I worked in 28 countries. In 15 years, I think my agent said I did well over 100 commercials. Agenti im thotë që ti ke bërë shumë mirë mbi 100 reklama thot dhe kam punuar një 28 vende të ndryshme thot, po përthuajse 15 vita. And one of the reasons why I worked for Stanley Kubrick is because he loved commercials. Dhe një nga arsyet që unë kam punuar për Stanley Kubrick thotë është sepse ai I pëlqen shumë reklamat. Yeah, he loved the fact that you could tell a story within 60 seconds. Ati I pëlqen fakti që ti mund tregosh një histori për 60 sekonda. And he knew that I'd made so many commercials that he trusted me
to do what I needed to do. Kështu që ai kishte besim që unë mund t'i bëja këto reklama, kështu që thot ai më dha dorë të lirë për të bërë atë që unë dija të bëja më mirë. Thotë se ka parë diçka në inteligjencën e Randalit. That he saw something in you, in your intelligence, something superior. Well, I don't know about being intelligent. Ose di ti jemi inteligjent, thot. Well, no, because we discussed many things. I auditioned for him 3 times. Ne kemi diskutuar shumë gjëra, thot, dhe mund të kemi bërë audicion mbi 3 herë. And there are many stories with Stanley. Ka shumë histori pas këtyre, më thon. Mund ta thuash një më interesante. You can tell one. Oh dear, oh no, dear, too many, too many. So, yeah. Just one. Well, because I worked with him for 2 months. Kam punuar për atë, thot, për 2 muaj. Okay, one, and this is never in the film. Një thot dhe kjo nuk është faqe asnjëherë në film. And Është ekskluzive për ne, so this is exclusive for us. and I'm sorry, Tom Cruise, but I have to tell this story. Vjen keq thot Tom Cruise, po duhet ta them historinë. Tom and I are working together, and Stanley is in his pajama. Yeah. Unë dhe Tom Cruise thot po punonin bashkë, dhe Stanley thot isha i veshur me pijamat e tij. Like he's in a hospital, the hospital, thing. Sikur ai ishte në një spital. And he has his long hair and beard, Kisha ato flokë të gjata, mjekrën. and he has his glasses, like this, and Stanley's always like this. Dhe gjithkohë qëndronte me syzet e aty thot në këtë lloj pozicioni. And so Stanley was wanting us to walk together and talk, and the way cameras work, it's difficult to explain, but Dhe ai donte thotë që ne të rrinim bashkë, të ecnim bashkë dhe ta kuptonin se si kamerat funksionojnë. so anyway, Stanley, he made us do this scene over and over and over. Dhe ai thot na detyroi që ne ta bënim këtë skenë prap. Oh dear, no, serious. And oh my God, 52 takes 52 filmime takes. at about take 48. Dhe diku te skena 48 We started laughing, ne fillum duke qesh. and when you try not to laugh, Ai ke parasysh thot kur mundohesh që ta mbash veten mos qeshësh. and it becomes worse. Dhe bëhet akoma më keq. So Tom and I are laughing, like we're like this, Dhe unë dhe Tomi thot ishim këtë lloj mënyre. and we're trying to be very professional. Dhe po mundoshim që të ishim shumë profesionist. And so Tom and I are like, Unë dhe Tomi thot ishim You know. këtë lloj pozicioni. we got to be professional, Tom. Njëri tjetër që dëgjoj, duhet jemi profesionistë. And so, okay, we're ready. Thoshte, okay, jemi gati. We're ready. Okay. And then Tom would go, and then, and Kubrick is like this. Dhe Kubrick ishte në këtë lloj pozicioni, ndërkohë që Kubrick ne is like this.
Mirë mbrëma teleshikues të nderuar të radio televizionit Alpo. Po fillojmë emisionin e radhës Oda e miqve. Na thoni për pjesën teknike të filmit. As we said yesterday, you can. I have a lot of experience in working other jobs in the film industry. And so, as an actor, when we're younger, we do many jobs. I've worked for set design companies, I've worked for post-production companies, I've worked for productions, you know, I went to school, I studied. My father was a director, so I was lucky. Që kam qenë i ri, kam dashur që të bëj diçka të veçantë, si aktor tashmë, por në fëmijërinë time dhe gjatë shkollimit kam bërë disa aktivitete në lidhje me veprimtaritë prodhuese në qytet, në disa. Është një eksperiencë e mirë e imja. So what I try to do with my students, because I have an academy, is I teach detail. Ajo që unë dua të bëj, sepse unë kam mbaruar akademinë për aktrimit, dua të jap të mësoj detajet e filmit. And so, you know, it's important to me when I've worked for amazing art directors or production designers. Pra, kur unë nuk habitem me produksionin e stilimit, designer And art directors. Edhe si direktor artit dekorus. You learn the importance of the image. And when you watch film titles, okay, you see many people. Every one of those people is involved in making that image beautiful. Okay? Then the actors come in to the image. Pra, kur ju shikoni titrat e filmit edhe imazhet që jepen në të, atje ju shikoni njerëz në fakt. Pra, aktorët që marrin pjesë janë njerëz, pastaj vinë aktorët. Pastaj futen ata në film. Anyway, that's what I strive for as a director. I look at all the details, okay? The colors, whether this shirt is good for this wall, whether this table or anything in that frame, everything is about a painting. In a way, everything must look fantastic. Then you have to have the efficiency of making that film. And that's when you work for a crew.
And that's your director of photography, your grips, your gaffers, everything that's making that production run smoothly and efficiently. So that's what I'm looking at for this film. I want to be very secure that the crew is fantastic, okay, and that this film really has a beautiful look to it. There's a lot to what we do, and a lot of people think, well, a director just goes action, cut. No, that's not true. The director is the manager of the film. Now, the director of photography, he is the one who is the manager of the image. And we work together. Now, the last scenes that we shot, we worked with Lorenzo, and he was brilliant. But I worked with him, you know, and it's a wonderful relationship to work with a really good director of photography. And then once we agree on that image, we shoot. Then the director says action. And now working with actors is a different thing, but I'm very technical first. I make sure that everything technically is correct and we are ready. Then you bring in the actors, as we did with the professor and David and Sokol the other day. Dealing with the actors is a different thing. And really, I hope that the actors are very prepared. You know, the actor must be prepared. They must know their dialogue. They must know other things that we as actors do, other than just learn dialogue. And when we have that, we let the camera help the actors in a way. And for me personally, as an actor or as a director, I'm always thinking about what I'm going to do in the edit. Does that make sense? You know, the edit is the ultimate thing. So if I'm shooting Sokol or the professor, and we have different angles that we want to achieve, because in the edit, they end up looking fantastic. And hopefully that enhances their performance. And, you know, that's what I want to try to achieve for this film. When we eventually get the funding for it, I return to Italy, and I will be working with a script writer who's from America, who's very, very good. And he's very, very good, and he's a good friend of mine, and we've worked on other projects together. So we want to finish the script, the screenplay. We have the script. Screenplay's different. And so when that's complete, we bring that back to Albania, you know, and then we package the film, and then we present it to our investors. And we're going to do this in several ways. There's different ways to fund the film, but it will be very interesting for me, I hope, you know. I know what I want to achieve from the image and from the actors and the crew. And I found really good people here. So I'm very happy with that. Roli juaj është I veçantë. Çka mund na thoni për rolin tuaj? Pra, unë përpara se sa të t'ju përgjigjem pyetjes suaj, dua të bëj një përmbledhje sintetike të asaj çfarë tha aktori madh Randal, tashmë në pozicionin e drejtorit të filmit që po xhirohet në Shqipëri, me një temë të veçantë, me një rol të veçantë. Në ligjëratën e tij, siç e dëgjuat, unë në mënyrë të jetë logjike veçoj 3 element mjaft të rëndësishëm, të cilët janë detajet, imazhet dhe loja aktoriale. Pra, të treja këto plotësojnë një karakter dhe një personalitet. Dhe ashtu si thot gëtja I madh, rrimet gjithë dhe merr prej të tjerëve atë që të duhet, të nevojitet. Unë në miqësinë time me aktorin,
dhe në bashkëpunimin të frytshëm për të realizuar këtë film mjaft interesant, sigurisht që kam mësuar mjaft gjëra. Randal është një aktor i madh, ka një karrierë dhe një eksperiencë të jashtëzakonshme dhe është dashamirësia e tij dhe mirësia jonë që në një bashkëpunim të kaq të frytshëm i japim dhe i marrim njëri tjetrit. Mendoni nga të kapërcesh oqeanin dhe të vish të japësh një mesazh shqiptarëve nëpërmjet punës tënde, personalitetit tënd, karakterit tënd, kontributet tua, eksperiencave pafund në lojën aktoriale dhe në shumë elemente të tjerë të punës në grup. Në rolin tim ka ndodhur një profeci, shpërmbushur një profeci. Miqtë të mi më kanë thënë disa herë edhe me një sens humori që shiko ke zgjedhur profesionin e gabuar. Ti do të ishe një aktor në Hollywood. Unë mendoj që me rastin e Randal dhe bashkëpunimin me drejtorin e filmit për problemet e terrorizmit, të një lloj tendence të së keqes për të pushtuar të mirën, jo vetëm në Shqipëri dhe në Ballkan, po në të gjithë botën, është një qasje mjaft interesante, është një eksperiencë për mua dhe po e përsëris prapë edhe një përmbushje e profecisë. Në rol unë kam një rol në një drejtuesi të një grupi të inteligjencës dhe të sigurisë në kontrollin, në verifikimin, dokumentimin dhe parandalimin e terrorizmit, kësaj murtaje të madhe të shekullit. Sigurisht është një rol që është brenda kostumit tim profesional, e luaj me shumë kënaqësi dhe sigurisht që do mundohem të jap më të mirën. Kam fatin që bashkë me Sokolin edhe Davidin, tashmë në film si Martin dhe Harrison, dy agjentët e mi që bashkë me e tjerë më. Pra është një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur, jashtëzakonisht e mirë. Për mua është një kënaqësi që më plotëson një gjë të munguar prej kohësh. Një mesazh për njerëzimin nga ju. Unë jam i prirur për paqe. Jo më shfrytëzoj rastin, Federata Botërore e Paqes para 2 javësh më dha dhe titullin e lartë ambasadori i paqes dhe sigurisht këtu do të ishte thelbi i mesazhit tim. E kam thënë që ne shqiptarët jemi pak për të qenë kundërshtar, jemi pak për të luftuar dhe rebeluar njëri tjetrin. Ajo që na mungon është dashuria për njëri tjetrin, është të bashkojmë energjit, plenitudes potestatis. Është një mision i madh, një mesazh i madh, jo vetëm për ne shqiptarët, por për gjithë botën, për gjithë njerëzimin, për çdo qenie humane që kërkon të jetë e lumtur, e sigurt, e paqshme dhe dobishme. Faleminderit profesor. Zoti Randal, mesazhi juaj për shqiptarët dhe njerëzimin. And for the world. Oh my God. That's a difficult one. Is this pertaining to the film? For the film? I want this to be a project that makes people aware that we have some serious concerns, number one. I think everybody needs to be very vigilant. And I think the professor knows this even more than I do. I also want to clarify with certain societies, say the Muslim society, where I'm American, and so the people in America are very interesting. They think that all Muslims are the same. And, we are dealing with terrorist factions, militias, soldiers. We're dealing with serious people out there. And we have communities of, say, Muslim people that are wonderful people, family with huge respect and love. And we need to show that in this film. We need to separate the idea that, terrorists have nothing to do with the Quran. Terrorists have nothing to do with Muslim society. They live by their own agenda. Does that make sense? Yes. Okay, so
But I think also what I want from this film is, I'm the American, but everybody in this film, except for 2 actors I will bring in from America, are going to be Albanian. I want this to be an Albanian project, you know. I want to hopefully make a film that is very beautiful, with beautiful messages, different messages, and something that Albania can be very proud of. You know, I think that's very important. And also, and I've seen some beautiful stuff come out of Albania. You know, some beautiful films come out of Albania. In fact, one was nominated for an Oscar. So, you know, how can you say? So I want to make something that is very worthy to the film industry. Does that make sense? Because there's a big quality that is expected in this business. And I'm also the president of a couple of different film festivals. And so I see a lot of films. And really, I want to make this film stand out. Does that make sense? Meaning that it is at a different level. So we hope that happens. And that's pretty much it, you know. I also want the film to educate a little bit, you know, because I think this is a film that young people can watch as well. I don't want too much violence. I don't want things that Hollywood does a lot, you know. And I want this to be a film of quality for everybody. Mesazhi është mjaft interesant. Pra, si Amerikan në raport me Shqipërinë dhe shqiptarët. Pra, të ndjehemi të barabartë, të ndjehemi njësoj. Larg dhunës, jo dhunës, dhe mesazhi do të jetë, sepse do ta shikoj pjesën më e madhe kryesisht për brezin e ri, për të rinë, ata që duhet i largohen dhunës, duhet i largohen të keqes, duhet i largohen. E dyta, duhet në film jepet ideja, mesazhi që duhet bërë qartësisht dallimi midis në raport me librin e shenjtë Kuranin. Pra, ç'është muslimanizmi, që janë muslimanët në raport me terroristët. Pra duhet ndarë qartësisht ajo që quhet integralizmi, radikalizmi etj. Pra, mesazhi në film dhe ideja që buron nga zemra e një Amerikani për ta hedhur në Ballkanet e Shqipëri është pikërisht kjo. Pra, të qartësojmë në ide, në koncept, në filozofi, në doktrinë, në raport me librin e shenjtë, ç'është terrorizmi në raport me Islamin. Islam do thot paqe. Pra, larg dhunës, larg urrëties, larg shumë gjëra. Faleminderit profesor, faleminderit Randal, faleminderit Sokol, faleminderit David. Shpresoj teleshikues të nderuar që projekt filmi Parajsës së Zezë do të shkoj deri në fund dhe sa më shpejt që do punohet në këtë film nga aktorët dhe regjisorët dhe drejtori i filmit. Do ta kemi më shpejt në televizionet tona dhe në kinemat tona. Kjo ishte gjithçka për Odën e Miqve sonte. Faleminderit që na ndjekët dhe kaluat kohën me ne në këto orë të vona. Ju faleminderit dhe natën e mirë. Shihemi në emisionet e ardhshme të Oda e Miqve. Natën e mirë.